Një rikthim së bashku kanë vendosur ta quajnë koncertin e mbajtur pas ditën e sejntes, tre pianistët e talentuar Nikolin Kalo, Irisa Sani dhe Kristina Laço. Para disa vitesh në raportin student-pedagog, sot koleg dhe profesionistë talentuar. Për Irisin dhe Nikolinin, ishte kënaqësi të luanin pjesë nga kompozitorët e famshëm, si Schubert, Piazzolla e të tjerë, në një piano me pedagogën e tyre, duke dhuruar magji tek salla e teatrit të Korçës, e cila ishte mbushur plot me dashamirës të muzikës klasike. Kam një kënaqësi të jashtëzakonshme të luaj përpara publikut korçar, sepse unë jam rritur me publikun korçar. Më duket sikur janë të gjithë të njëjtët, janë profesorët e mi, janë miqtë e mi, dhe kam një kënaqësi, nuk e di ta përshkruaj me fjalë. Është një kënaqësi shumë e madhe. Është gjithmonë kështu një ndjesi e veçantë të luajmë bashkë, marr kënaqësi. Ndryshe kuptohemi shumë mirë edhe në lojë edhe në jetë. Është, po, jemi dhe mike të ngushta. Kemi qenë pedagogë dhe student, sot jemi mike. Edhe interpretojmë së bashku dhe kjo është një... Për më thënë, është, është shumë bukur që ti jesh edhe mike dhe të ndjesh shumë afër dhe të luash bashku. Nga që kanë qenë studentët e mi, kemi pasur shumë të letë për të bërë provat, për të ndjerë mirë me njëri tjetërin. Ishtë pedagogja ime, kurse me Irisin kemi qenë të dy studentë edhe ishte një kënaqësi e veçantë, do me thënë që të riktheheshim së bashku në skenë, do me thënë, se dikur kemi qenë në akademi, me leksione, me tashi ishte një eksperiencë ndryshe të themi. Koncertit të artistëve korçar, dikur në marrëdhëniet pedagog-student, sot koleg dhe artist afirmuar, është mirëpritur nga publiku ardhshës korçar me duart të qitë të gjata pas zonjë interpretimi.